Ishte shumë i ëmbël. Teja flet për djalin që i ka rrëmbyer zemrën. Teja Trifoni pas ndarjes me Beartin duket se ka gjetur një dashuri të re. Ish konkurentja e bëri të ditur se është në një lidhje dashurie në emision, duke mos u zbuluar as identiteti dhe as imazhi djalit që i ka rrëmbyer zemrën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, ajo e ftuar ka treguar se ajo me partnerin janë njohur rastësisht. Ajo zbuloi se ai është njëri i panjohur për publikun dhe se i kishte bërë më shumë përshtypje pasi si fillim e kishte komplimentuar për karakterin dhe jo për syt. Është dikush që un jam duke e njohur për momentin, është figurë jo e njohur, njëri thjesht nga zona ime, aty afër nga fieri. E kam njohur me Fationin. Rastësisht, kur nuk e pret të vjen, ishim duke festuar për qefin ton dhe na doli ky bandilli. Ishte shumë i ëmbël, u shpreh Teja. Gjithashtu zbuloi se kanë shkëmbyer edhe puthjen e parë. Thank you.